Quhem Alma. Jam 33 vjeçe, e martuar prej 5 vitesh me Arbenin, një burr i qetë, i edukuar, por i lodhur nga jeta. Ndoshta edhe nga unë. Jetojmë në Durrës, në katin e 3 të një ndërtese të vjetër pranë plazhit, ku çdo verë muri shembet pak e më pak nga lagështia dhe çdo dimër erat e ftohta të Adriatikut fërshin si një mallkim i padukshëm që hyn nga dritaret. Unë jam rritur në këtë qytet. Këtu kam parë moshatar që rriteshin shpejt, gra që jetonin me zvarfërisë, burrin që mbaheshin me punërat të rastit, dhe vajza si unë që shpresonin se martesa do të sillte një jetë më të mirë. Por martesa ime nuk solli shumë. As më shumë para, as më shumë lumturi, as më shumë dashuri. Arbeni punonte si shofer kamioni, një punë që e mbante me orë të tëra larg shtëpisë. Kur kthehej, ishte aq i lodhur sa mezi e mbante veten në këmbë. Fjalët tona ishin paksuar. Mungesa e tij ishte kthyer në heshtje. Heshtja në distancë. Distanca në ftohtësi. Unë punoja si parukiere her pas here, më shumë në shtëpinë time, duke marrë klient që më sillnin një lek më shumë për të paguar drita. Nuk ishim të varfër deri në mjerim, por ishim larg nga komoditeti. Shpesh e gjeja veten duke numëruar monedhat para se të dilja të blija ushqim. Shpesh duhej të zgjidhja midis bukës dhe ilaçeve të nënës sime. Po, unë kisha arsye. Por kishte edhe diçka tjetër brenda meje, një zbrazëti, një boshllëk që s'dija ta mbushja, një vetmi që nuk e shpjegoja dot, dhe pastaj erdhi ai kushëriri i Arbenit, Erioni, djali i ri, vetëm 29 vjeç. I gjatë, i mbajtur, me atë buzëqeshjen e vet të lezetshme që të mbyste ngadalë, pa u kuptuar. Kishte jetuar disa vite në Itali dhe u kthye në Shqipëri për të nisur një biznes të vetin. Atëherë kisha vite pa e parë. Si isha shumë e afërt me familjen e burrit, ndaj Erionin e njihja vetëm sipërfaqësisht, por gjithçka ndryshoi një pasdite të ftohtë në dhjetor, kur ai trokiti në derën time. Atë ditë Arbeni ishte në rrugë, në turnin e tij të gjatë. Unë po shikoja dritaren e mjegulluar të kuzhinës dhe po mendoja pse jeta e disa grave duke më lehtë, më e mbrojtur, më e mirë. Dikush trokiti. Mendova se ishte një kliente. Por kur hapa derën, Alma. Sa kohë pa u parë, buzëqeshi Erioni duke më zgjatur një qese me fruta dhe një kuti çokolata. Erdha për nënën e Arbenit, por mendova të përshëndes edhe ty ai hyri brenda. Biseduam më gjatë se sa duhej. Më pyeti për punën time, për martesën, për jetën. E vura re që më shikonte pak më gjatë se ç'duhej. E vura re edhe veten time. Zemra më rrihte pak më shpejt se ç'duhej, jo. Ishte thjesht vetmia. Ishte thjesht mungesa e burrit tim. Ishte thjesht nevoja për të dëgjuar. Por ajo pasdite ishte vetëm fillimi. Takimi i dytë dhe fjalët që nuk do t'i harroj kur disa ditë më vonë. Erioni më shkroi në Instagram. As kushëriri i burrit, as i afërm, as gjak. Thjesht një burr. Një burr që po më jepte vëmendje. Alma, mund të vi për një qethje? Në shtëpi kam shumë punë, s'dua të dal. Unë hezitova, por pastaj mendova, jam parukiere. Është punë. S'ka asgjë të keqe. Ai erdhi atë mbrëmje. Mënyra si më pa teksa i rregulloja flokët më shpoi deri në shpirt. Ishte një vështrim që Arbeni nuk ma kishte dhënë prej vitesh. Ishte një admirim i paturpshëm, por i ngrohtë gllabërues. Alma, ti meriton më shumë, më tha papritur. Nga kush? E pyeta duke e ditur përgjigjen. Nga jeta, nga njerëzit, nga burri yt, e ndjeva tokën të më lëkundej nën këmbë. Po ç'po thoshte ky djalë? Po kush isha unë që të më fliste kështu? Ai më pa drejt në sy, dhe tha fjalin që s'ma kishte thënë askush ndonjëherë. Ti e grua e bukur, Alma. Shumë më e bukur se sa e kupton vetë, më preku dorën. Veç një prekje, një frym, por mjaftoi, u tërhoqa, u friksova, e përzura me mirësjellje. Por zemra ime nuk e përzuri. Kur jeta të teston disa ditë më vonë, në shtëpinë time ndodhi ajo që kur nuk e kisha menduar, nëna ime u përkeqësua. Duhej të shtrohej në spital. Duhej të paguanim analiza, vizita, ilaçe. Shpejt. Me njëherë, Arbeni nuk kishte para, unë nuk kisha para, dhe aty si kur fati u kthye në djallë, Erioni u shfaq sërish. Më pa të shqetësuar dhe më pyeti, çfarë ke? Asgjë. Mos u shqetëso, po ta shoh në sy, Alma. Më thuaj, i thash gjithçka. Ai uli kokën pak, si kur po mendonte, pastaj më dha një zarf të trash, merri. Janë 20 milion lekë të vjetra. Paguaj analizat, vizitat, gjithçka. Unë i kam. Ti ke nevojë, mbeta pa fjalë. Jo, nuk mundem. Erion, mos e bëj këtë, po bëj atë që duhet bërë. Dhe një ditë do ma shlyesh. Ai më pa me atë buzëqeshjen e vet e rrezikshme, dhe e di shumë mirë si zemra më ra, këmbët mu drodhën, fryma më iku. Ti po më kërkon, asgjë që nuk e ke menduar vet, Alma, fjalët e tij ishin thik.
Thik e embël, thik që të dëmton, por edhe të ngroh, i mora parat, duhet të shpëtoja nënën, duhej, por gjaku i me dinte çfarë po bëja, edhe shpirti i me dinte, po shisja veten, po shisja martesën, po shisja moralin tim, po shisja nderin tim, 20 milion lek, mbrëmja e tradhtis që ndryshoi gjithçka kur nëna u përmirësua dhe unë u ktheva në shtëpi. Erioni më shkroi, më detyrohesh një mbrëmje, vetëm një, pastaj harrohemi për jetë. Nuk do ta harroj atë ditë. Ecnin duart e mia sikur ishin të huaja. Nuk ishin më duart të një gruaje të ndershme. Nuk ishin më duart e Almes. Teksa shkoja drejt hotelit të vogël ku më priste, lodhesha në çdo hap, por një zë më pëshpëriste, është vetëm një herë, e bëre për nënën. Nuk është faji yt. Je e pafuqishme. Je e detyruar. Por e dia diku thellë, nuk isha fare e detyruar. Ai më priti me kostum i parfumuar me atë buzëqeshin që tashmë më ndillte si mëkat, u afrova. Ai mi mori duart, nuk bëra rezistencë, nuk thash asnjë fjalë. Kur buzët tona u takuan, mora vulën e mëkatit, një vulë që nuk hiqet, një vulë që digjet. Nuk do të tregoj detaje intime, jo kësaj radhe, por do të them diçka. Aty në atë dhëm hoteli, unë humba shumë më tepër se çfitova, humba respektin për veten. Humba pjesën time më të pastër, dhe as që kisha. Kuptuar ende se ajo natë do të ishte vetëm fillimi, jo fundi, ndjesia e fajit dhe diçka edhe më e keqe kur u ktheva në shtëpi. Arbeni erdhi me një buqet me lule të thjeshta. Më tha, Alma, më fal që jam kaq pak me ty, po mundohem që viti tjetër të jetë më i mirë. Bollke duruar, të dua, ato fjalë më goditën si rufe, dhe aty filloi ferri im i brendshëm, faji, turpi, urrejtja për veten, por edhe diçka tjetër, diçka që më friksoi më shumë se gjithçka. Nuk e urreja Erionin, nuk e urreja prekjen e tij, nuk e urreja natën që kaluam dhe pjesa më e tmerrshme. Ai më shkroi përsëri, nuk mjaftoi. Të dua prap, dhe ti e di që edhe ti do. Netët pas tradhtis më u kthyen në burg. Çdo herë që Arbeni flinte pranë meje, unë ndjeja trupin tim sigur. Çdo herë që më përqafonte, më dukej sikur përqafonte një grua tjetër. Një grua të ndotur. Një grua që nuk ishte më ajo që kishte marrë në altar mua. Por problemi i vërtet nuk ishte vetëm faji. Problemi i vërtet ishte se nuk më largonte dot mendje nga Erioni. Prekja e tij, mënyra si më shihte, arroganca përzier me butësi, ishte bërë si helm i ëmbël në gjakun tim. Helm që ta di se më vret, por prap e pi, e dia që e kisha çuar martesën në buzë të Greminës. Por asgjë nuk ishte mbaruar. Kur nuk mbaron me një natë. Në mëngjesin e 4 pas tradhtis, më erdhi një mesazh nga ai. Alma, mos më shpërfill. Nuk kam ndërmend të lë të më harrosh. Ja fshiva mesazhin me një herë, sikur fshirja të më shfaqsonte, sikur fshirja të linte gjithçka në zero. Po ç zero? Zhdukje, purifikim, mashtrim. Ai më shkroi sërish, e di që do ta lexosh. Hajde te lokali i vjetër i plazhit në orën 19:00. Vetëm për të folur, vetëm kaq. U betova se nuk do shkoja, u betova para pasqyrës si një budallaqe. Por ora 19:00 më gjeti ulur në karrigen e lokalit të vjetër, me duar që më dridheshin. Ai hyri i qetë, sikur gjithçka që ndodhi mes nesh ishte normale. Doli përballë meje. Të kam munguar, unë ngrita kokën. Erion, ajo që ndodhi nuk duhet të përsëritet. Ka qenë një gabim i madh. Unë jam e martuar. Ai buzëqeshi me atë buzëqeshjen e tij të keqe. Po, je martuar, por je edhe grua, edhe njeri, edhe e lënduar, mjaft. Mos e përdor dobësinë time. Nuk është loj, për mua nuk është loj. Ai u afrua pak mbi tavolinë. Alma, ti nuk erdhe këtu për t'i thënë këto. Ti erdhe sepse e ndjeve mungesën, sepse nuk të kam dal nga mendja, sepse ke nevojë për dikë që të shoh vërtet, nuk fola. Nuk kisha çfarë të thosha. Fjalët e tij më goditën pikërisht atje ku nuk duhej. Ai shtoi me zë të ulët, dhe mos harro asgjë. Ti nuk më detyrohesh vetëm për parat. Ti më detyrohesh sepse e deshe edhe vetë. Për pak do ngritja e do ikja, por ai nxori një zarf tjetër nga xhepi. Këto janë dhe 10 milion të tjera. Për nënën tënde, për shtëpinë, për ty. Nuk të po blej, po të ndihmoj. Asnjë burr nuk e ka trajtuar si unë. As burri yt e pash zarfin, dhe u kuptova, unë nuk isha më ajo Alma që njihja. Ajo Alma do të kthehej në shtëpi. Do thoshte jo. Do të hapte krahët, të mbante moralin sipër. Por gruaja që isha tani kishte filluar të thyhej. Ai zgjati dorën drejt duarve të mia, e jasonte, Alma. Nuk dua t'i ndjekim lojërat. Dua ty. Dua që të ma thuash vetë,
e tërhiqja dorën, por ai vazhdoi ta mbante lehtë, ngrohtë, i qetë. Thuaj një fjalë të vetme, nuk dua, dhe do të ik, për gjithmonë, nuk do të kërkoj më. Ai e njihte dobësinë time, e njihte më mirë se unë. Por unë heshta, heshtja ime ishte po, rënja e dytë mbrëmja e asaj dite ishte zezë, e lagur, e errët. Ndaj, ndoshta natyra e dinte çfarë po bëja. Ndaj nuk donte të kishte drita. Kur hyra në dhomën e tij të marr me qira për disa orë, zemra më rrihte si e marr. Nuk isha më e detyruar, nuk isha më e shantazhuar nga parat. Isha aty sepse kisha rëshitur. Ai u ngrit nga krevati, erdhi drejt meje dhe më përqafoi pa më pyetur. Unë nuk u tërhoqa, nuk bërtita, nuk protestova, më puthi qafën dhe tha. Ti je më tepër se një grua e martuar. Ti je grua që meriton të dëshirohet. Dhe unë të dëshiroj, kaq mjaftoi, nuk dua të hym në detaje. Jo për moralin, por sepse ajo natë nuk ishte seks, ishte shkatërim, imazhe të shkurtra, prekje që më bënin të dridhesha, trupi im që nuk dinte më cilit burri përkiste, zemra që nuk dinte asgjë, dhe të mërshmja. Unë nuk ika, nuk e ndala, nuk rezistova në fund, por ria e mbështetur në gjoksin e tij, duke marrë frymë raskapitur e poshtëruar e vogël e thyer. Ai më ledhatoi flokët dhe tha: "Tani fillon historia jon, Alma. Jo ajo jote me Arbenin, unë ngrita me njëherë, s'ka asnjë histori mes nesh. Ajo mbaroi këtu, nuk mbaroi asgjë, mbaroi. Erion, ti po më çon drejt humnerës. Ti po më shkatëron martesën, po më shkatëron familjen. Alma, ti e di shumë mirë që ajo martesë ishte mbaruar para se të prekja unë. Ti ke vite që je vetëm, ke vite që je uritur për dashuri, për vëmendje, për dikë që të shoh si grua, e vërteta më shkundi, më dogji, më vrau." Ai vazhdoi, "Dhe mos e haro diçka tjetër. Unë nuk jam thjesht kushëriri i burrit tënd. Unë jam i vetmi burr që të ka parë vërtet." Këto fjalë më lëkundën më shumë se çdo gjë. Sepse një pjesë e errët brenda meje e besonte. Faji, mashtrimi dhe fillimi i obsesionit ditët pas kësaj nate ishin më të vështirat e jetës sime. Arbeni ishte i dashur, i kujdesshëm, i pranishëm. Sikur universi kishte vendosur të tallesh me mua. Sikur ai zotëri që nuk fliste prej muajsh, tani papritur kishte vendosur të më rikujtonte pse isha martuar me të, më sillte lule. Më pyeste si ndihesha. Më uli pran vetes një natë dhe tha: "Alma, dua të planifikojmë fëmijë. Mendoj se jemi gati, gjaku më ngrir." Nuk kisha guxim të flisja. Si mund t'i jepja atij fëmijë kur trupi im sapo kishte qenë me kushëririn e tij? Nata ra. Ai flinte pranë meje, duke më mbajtur dorën, ndërsa unë shihja tavanin dhe ndjeja shpirtin tim të bëhej copa. Telefoni im vibroi. Isha e sigurt përpara se të shikoja ekranin, Erioni, nuk po fle dot. "Po të dua pranë." Kaq. E fike ndeza, e pash sërish mesazhin, "Një tjetër nesër të dua. Mos më detyro të kërkoj në mënyra të tjera." Kërcënim, dëshirë, çmenduri, nuk e di, por një gjë e dija. Ai nuk do të ndalej, dhe unë s'po i rezistoja. Kur faji kthehet në zakon, ditët u kthyen në javë. Takimet tona u bën të fshehta, të rrezikshme, të edhshme. Një jetë dyfishe që më hante shpirtin, por më joshte me zjarr. Hidhesha nga shtrati i burrit tim në krahët e kushëririt të tij. Haja darkë me Arbenin, ndërsa trupi ma dishte ideja e Erionit. Ndërsa isha me Erionin, më vinte turp prej fytyrës së Arbeninit, një grua e ndarë mes dy jetëve, mes dy mëkateve, mes dy burrave. Por gjithçka mori kthes të frikshme kur Erioni më tha një pasdite te makina e tij: "Alma, unë nuk dua të jem më i fshehti. Dua të jesh e imja." "Krejt, po çfarë po thua? Je i çmendur. Jam e martuar, do ta lësh. Unë do të flas me të, mu ersuan syt. Mos guxo. Ai është burri im. Mos ish burri yt. Tek unë e ke vendin. Po nuk e bëre vet, do e bëj unë." U step. "Erion, ti nuk e kupton, po flet për prishjen e familjes. Po flet për shkatërim. Po flet për luftë. Po flet për gjak." Ai më pa drejt e më ngjeshi dorën fort. "E pra, Alma, dashuria ime për ty nuk ka frikë nga gjaku." Fjalë që më ngrin zemrën, dyshoja se Erioni ishte i rrezikshëm. Por nuk kisha kuptuar sa shumë deri atë ditë, dhe e dija. Kjo nuk ishte më thjesht tradhti, ishte çmenduri, ishte fillimi i zhytjes në diçka më të errët, më të tmerrshme, më të padepërtueshme. Kjo nuk ishte më histori dashuria apo epshi, kjo ishte kthesa drejt ferri. Kisha hyrë në një vorbull që nuk mund ta ndaloja më. Sa më shumë mundohesha të mbaja dy jetët e mia, aq më shumë dukesha si një fije letre që qahej mes dy anëve, mes dy burrave, mes dy botëve, dhe një gjë ishte e sigurt. Asgjë nuk mund të mbahej e fshehtë përgjithmonë. Sidomos jo një mëkat i tillë. Rasti që ndryshoi gjithçka ishte një pasdite e qetë, pothuajse e zakonshme.
Arbeni pati shkuar më herët në punë. Unë po pastroja dhomën e shqetësuar e shpërqendruar me mendjen të mesazhet e Erionit. Ai më kërkonte sërish. Më donte sërish. Më tërhiqte, por tani më friksonte. Në një moment, ndërsa po vendosja rrobat e Arbenit në dollap, diçka ra nga xhepi i tij. Një kujtesë elektronike e vogël, një sebë, nuk i vura rëndësi. Do ta vendosja në tryez. Por kur e kapa në dorë, pash që kishte shkruar me laps. Erion videosiguria gjaku më ngrir, u ula në kreva. Duart më dridheshin. Zemra më gufonte video, siguri, emri Erionit, çfarë kishte brenda, nuk durova dot. E futa në laptopin tim. U hap një dosje me 2 video, data, ora, vendi, dora më pak. Ishim pikrish vendi ku isha takuar me Erionin herën e fundit në hotel. Hapa video me frymë të ndalur. Ekrani filloi të shkëlqente. Dhe u shfaq tek hyja në dhomën e hotelit, tek mbyllja derën, dhe pak sekonda më vonë Erioni duke më kapur belin, duke më puthur, duke më zhveshur, nuk pati nevojë të shija më shumë, kisha rënë në gjunjë, kisha humbur frymën, kisha humbur gjithçka. E kuptova menjëherë, Arbeni e dinte të gjithën që në atë natë, që në atë minutë. Ai nuk më kishte përballur, nuk kishte bërtitur, nuk kishte shkatëruar asgjë. Kishte pritur, pse çfarë priste, çfarë planifikonte, çfarë dinte më shumë se unë. Kisha dëgjuar shumë gra të thoshin se burrat nuk falnin tradhtin. Por Arbeni, ky burr i qetë, i heshtur, i butë, kishte qëndruar sikur asgjë s'kishte ndodhur. Një burr që nuk bërtet kur e vret, është burr që planifikon. Dhe kjo më friksoi më shumë se gjithçka. Në atë çast telefoni im ra, isha gati të flisja, por kur pash ekranin mu ngrim buzët, si hë burri e ai që mu betua se nuk do ndryshonte tonin. Ai që më përqafoi të njëjtën natë që e tradhtova. Telefonata vinte nga Arbeni. Ajo që dëgjova më shkatëroi. Hape pak derën, Alma. Jam jashtë. Duhet të flasim. Përballja që nuk shmangesha dot kur hapa derën, Arbeni nuk ishte i qetë. Nuk ishte më ai burri i zakonshëm. Ishte dikush tjetër. Sytë e tij ishin të kuq, fytyra e tendosur, dora i dridhej. Ai hyri pa pritur ftesë. Dua të më shpjegosh vetëm një gjë. Një të vetme, Arben, mos ma përmend emrin. Vetëm një gjë dua të di, PS u ula në karrige. Nuk kisha përgjigje. Nuk kisha fjalë. Ai nxori usbën që kisha në dorë më parë. E pe, apo jo? I pe video, heshta, por lotët më rridhnin vetë. Kisha ditë që po e mbaja veten. Kisha ditë që po përbalesha me kësaj brenda shpirtit tim. Po prisja që të më thoshe vetë. Qoftë edhe me gjysmë zëri. Qoftë edhe me një lot. Por ti ai ul përballë meje, fytyra gri. Ti do vazhdoje ta luaje si të pafajshme. Do flije me mua, do shkoje tek ai. Do më përdorje si mbulesë ndërkohë që flije me kushëririn tim. Nuk fola. S'kisha që thosha, ai bërtiti, PS, Alma, për 20 milion lek. E kushëririn te. E prag të shtëpisë sime. Nuk kisha as frym as fjalë, të desha, Alma. Të kam dashur me gjithë shpirtin tim. Dhe ti më jep këtë. Fqinjin tim. Kushëririn tim. Turpin tim. Dua ta them, nuk jam krenare për asgjë. Nuk jam krenare as për fjalët që i thash atij në atë moment. Por u thyen gjërat brenda meje dhe u thyen gabim. Arben ishte gabim. Ai qeshi me tërbim. Gabim? A e di çfarë është gabim? Gabim ishte të besoja se një grua e plagosur nga jeta do gjente qetësi me mua. Gabim ishte të besoja se mund të mbaja të lumtur. Gabim ishte të besoja se ti ai ngriti usbën. Nuk do më shndërroje në budallajin e qytetit, e ktheu shpinën, por para se të ikte tha diçka që më drithëroi. E di pse nuk bërtita më herët. Se po e ndiqja, po e gërmoja, po e shihja si po të afronte. E dija çfarë plani kishte ai. Dhe leja sepse doja që ta shpëtoja vetë. Ai më pa drejt, tani është vonë. Shumë vonë. Dhe ti nuk e ke iden çfarë vjen tani, dera u mbyll me forcë, dhe me atë mbyllje mbaroi çdo gjë. As martesa s'kishte më kuptim, as faji, as justifikimet. Por do të merrja vesh shpejt se Erioni nuk do linte këtë histori të mbaronte kaq thjesht. Kur dashuria e sëmur bëhet kërcënim të nesërmen, sa dola nga shtëpia për të marrë frym, një makinë u ndal pra meje. Një xham u ul, ishte Erioni, fytyra ishte errësuar. Nuk ishte më çapkënju joshë si ditëve të para. Pse nuk mu përgjigje mbrëm? Po më shmang, unë isha në prag çmendurie. Arbeni e ka marrë vesh. Të tërën, të dyja natët, videot, çdo gjë, do divorcohem. Është fundi. Mbaroi, ai qeshi ftohtë, qeshi keq, nuk mbaroi asgjë, Alma. Tani fillon Arbeni të la. Aq më mirë. Tani je imja. Plotësisht, mu afrua aq pranë sa fryma e tij më goditi faqen.
Dhe nëse mendon të më ikësh, mos haro që një video tjetër ekziston. Ajo e parave. Ajo ku ti merr parat që të dhash. Ajo që tregon se nuk isha unë vetëm tradhtari. Ajo që tregon se të pranove. Vetë gjaku më buj. Ai e dinte. Ai e kishte regjistruar. Ai kishte çdo gjë në dorë. Nëse tenton të më largosh, i dërgoj videot familjes tënde. Punës tënde. Gjithë lagjes, ai zgjati dorën dhe më preku mjekrën. Ti nuk do të ikësh nga unë, Alma. Nuk do të më lësh. Askur, ika me vrap, rrugës qaja dridhesh as dia ku shkoja, isha futur në një kurth që nuk ishte dalje, një burr që më despërfilte, një burr që më kontrollonte, një burr që ishte i gatshëm për gjithçka. Tani më shumë se kur kuptova. Tradhtia ime nuk mbaroi me kënaqësi, mbaroi me robëri. Kthesa e fundit, zgjedhja që më shpëtoi të ditët kaluam. Erioni më ndiqte kudo. Më thëriste natën. Më priste poshtë pallatit. Më ndiqte në punë. Ndjehesha si një prej atyre grave që shihen në filma, të bllokuara në një marrëdhënie të rrezikshme, pas zgjidhje pa liri, deri në një natë. Ishte ora 23:40 kur dikush trokiti fuqishëm në derën time. Mendova se ishte Erioni, u shtanga, u fsheha pas murit, por roja i pallatit bërtiti. Zonji. Policia. Hapeni, më iku ngjyra e fytyrës, policia. Dola me këmbët që më dridheshin, një polic më pa drejt. Zonja Alma, duhet të vini me ne. Ka një denoncim serios kundër jush dhe një personi tjetër, denoncim. Për çfarë? Kush? Ai u afrua dhe tha fjale që më shuan frymën. Për kërcënim, shantazh dhe tradhti të rënd bashkëshortore që ka quar në dëmtim psikologjik, denoncuesi. Arben hë personi tjetër që duhet marrë në pyetje. Erion kë u shastisa, Arbeni nuk ishte heshtur, Arbeni nuk ishte dorëzuar. Ai nuk do hakmarrje fizike, ai donte drejtësi. Por ana tjetër e medaljes ishte kjo. Në momentin që policia mori në pyetje Erionin, ai u çmend. Ai nuk pranoi faj, nisi të më akuzonte mua. Nisi të më kërcënonte, nisi të ulërinte, Kuptova, nuk isha më viktime një tradhtie. Isha viktime një obsesioni. Pas orësh të tëra, policia më la të shkoja me paralajmërim, por Erioni mbeti brenda për shqyrtim, kishte prova për kërcënim, shantazh, ndjekje në mënyrë të vazhdueshme dhe publikim të mundshëm të materialeve intime. Ai shpërtheu, bërtiti, tha se do më marrë me forcë, por policët e kapën dhe e tërhoqën zvarr. Unë ula në një stol në komisariat, te qara ime nuk ishte zë, isha e shkatërua. E tradhtuar nga vetja e. Po shtëruar, por e gjallë, Arbeni nuk erdhi të më shihte. As nuk më kërkoi, ai mbylli kapitullin, unë mbeta vetëm, por isha e lirë. Liria nuk erdhi nga dashuria, as nga parat, as nga burrat, erdhi nga fundi, nga dhimbja, nga shkatërimi dhe unë e dija. Disa mëkate të shpëtojnë vetëm kur të digjen krejt.